Qëra, kjo dhuratat matën me gabime, edhe ka një teori, ka një teori të sukseshme, që ne kom pas lexu dikun Brian Tracy, nëse zgaboj një njërin për librave ti, thot, kur ki problem me grun, zgjidhja është shumë e lehtë. Shopping ju është zgjidhja këtë. Kështu që sa të bëj problem, blej ka një dhuratë dhe qa që kemi? Ta është drohë pyqja, a blen shpesh dhuratë? Po më varët për qëllë e vetë mi. Jo, që të mund a vetë i sa të bën problem të një. Valaj, nuk jom i urtë, kështu dok në nështë të më pa, po problematik shumë.